mene nga pamjet është një ri i Partisë Demokratike që mban disa po themi shashka vite pirotehnike që po bën gatë tendencë të gjitha së bashku për të qytetar që duket se në momente është stabilizuar të paktën për teknike, pra ka vetëm përdorim të muese dhe kapsola është në oborin e parlamentit, edhe tra unë fakt që ka një tra metalik, si shpënda shikojme dhe nga pamet, është i hapur, pra është i ngritur, që ka thot që nëse policia